Co ty myslíme, že je plným betenkem, znači tady zimní materiály docela, slomy vysoké, byť mě nejzvěděl, ale šum svíta, ty těla, ty cíle, ty definujem, po Daniela, ne? No, když mu zvíru si duhle, ty ty instituce, ty já, ty Kosovo, spr, ty ty, stali zimní, bolo pre përfitimi e figurave të shumta kombëtare shqiptare, siç është edhe mujnë në tolë të përkujtohet figura e patriotit Anton Qetës, pajtorit të Kosovës, sot në aktual dhe të bisedojmë me tëftorin tim, drejtorin e Bibliotekës Kombëtare pas Liga Irakun, drejtor për të përshëndes me dorën zemër, përshëndesin e vjetër shqiptare, arsua është Covid, nuk për rrimë afer një tjetër, po kjo nuk besoj që kom me ndikum, mës me bo në një bisedë mirë. Po, faleminderit shumë. Drejtor, 76 vjetë i ka bo kërë institucion i kulturës shqiptare. Po. Në fillim ka qenë bibliotek krahinore, pas ta është bo bibliotek kodët korpusit atërshëm socialist, pas ta etnike, monetnike, e sistemit vjetër të apartheidit, tani është biblioteka kombëtare e Kosovës. Urime 76 vjetë. Faleminderit shumë. Na tregoj pak për biblioteken këtë përvjetor. Tani përvjetorët janë dhe për të kujtu, dhe duke kujtu edhe për të falenderu gjithë njerëzit e Kosovës, brezat tonë që kanë kontribu që kjo bibliotekë në aktualitetin e vetë tashmë, ka mbi 2 milion ekzemplarë. Po themi që, në fakt, është një histori e njoftën tashmë. Biblioteka ka nisë vitin 1944, në Prizren, dhe është një histori e librave, kryesisht në fillim, dhe e gazetave për të kujtu e para historinë e shtypit Kosovës, shtypit në Kosovë, si që mund të dini nga historia, botimet e para të shtypit janë kryen në Beograd. Më pas kemi shpinë botuse Mustafa Bakia që nisë kriaj një tradit për të vazhdu me pas me rilindjen, mes shpiz bëtusë Mustafa Bakia, shpiz bëtusë rilindja, ka pos dhe shpi tjera që janë formu në atë kohë me, si me thome, një lëj emërtimi që i jep, si me thome, kuptim edhe kohës edhe ideologjisë në cilën janë formu, po kur fillon e evokon, të kujtohet e para historia shtypit në Kosovë, të kujtohen historia e autorëve të Kosovës, edhe si autor, edhe si autor përkthys, dhe të kujtohen gjithë njerëzit vullnet mirë që kanë dhuru pa fund bibliotekës, koleksione dveta. Biblioteka dveta. Për me mëritë 2 milion ekzemplar, në bi 2 milion ekzemplar që i ka Biblioteka Kosovës, Kombëtare Kosovës, sa është sfidu se me i mbajt, me i rujt, me i trajtu se duhet të gjithë këto materiale? Natyrisht, bibliotekat kanë një funksion krejt të veçantë, mbledhjes, përpunimit, rujtjes. është sfidu se ke parasysh që gjithë ditë, përveç ekzemplarit detyrueshëm që binë botuesit e Kosovës, 5 ekzemplarit të cilit botim, përveç brëshurave, gazetave, tani më pak, përshkak se... Normal, jemi një botë digitale, po ka dhe materiale tjera, audiovizuale keni? Vinë dhe materiale, blerje, me një fond konsiderueshëm, dhe dhurata, po thuaj se gjdo familje Kosovës, brenda vitit, disa familje dhurojnë gjithë bibliotekën e vetë, Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Tani, ne edhe në këtë rast, po flasim për një punë bibliotekës për tej detyra dhe përgjegjësive që ka. Ne pranojmë dhuratat që të mos degradoj fati i në një biblioteke. Marrim i regjistrojmë që është në fakt detyrë e bibliotekës. Sepse Biblioteka Kombëtare pranën vetëm titujt që nuk janë fondin e vetë. Ne i bojmë regjistrimin e tyre, pastaj me prioritete kërkesa që kanë bibliotekat e universiteteve, bibliotekat shkollore, gjatë gjithë vitit u dërgojmë këto
pjesë të nacioneve. Edhe kur dorëzojnë familjet, autorët veçantë, si më thonë, kanë shpjegimin e qartë në një rrëfimi që biblioteka tyre do të përfundojë kështu, kështu, kështu. Sa sfiduese mi më mbajtë këto libra, do të thotë, materiale? Është... E dim që letra nuk e duran në lagështin. Si e shë këtë proces, do më thonë? Sheni, si më thonë, tani, gati se hapsirat e bibliotekës ku vendosin koleksionet janë zëra. Disa prej pjesës koleksioneve të prici kemi nëzjerë në koridore. Dhe po bëndë registrimi tyre për të i largu pjesën e koleksioneve të pricë e për të zërë hapsirë koleksione që do duhej zërë vend në bibliotekë. Në fakt, dhe ne pa dashur të hynë, ka shumë histori këtu, pa dashur të hynë në shumë detaje, po ne kemi bënë dhe kërkesa që në lejohet diku një depo e sigurt edhe në kushte klimatike, po e sigurt edhe në sigurin për trujt, fizike, që këto koleksionet i vendosim atje dhe periodikisht të shkojmë dhe të shfletojmë qëfar në fakt në duhet me fut në koleksionet tona, që të kemi një farloj, si me thonë, sigurie, garancije që librat që, ose më falë, koleksionet që vinë, sepse vinë koleksionet të formatit dhe të ndryshme, të përpunohen dhe të hynë në raftet e duhura, e ato që janë të pricë, të shletohen ka pas kohë, kur kemi ndë një munges, sepse kur bënë revizione, ke parasysh të 2 milion koleksioneve, aty ka shpesh herë, ka punë, ka pasaktësi, ka, si me thonë, lajthitjeje të ndryshme të asaj qëfar ka dhe qëfar nuk ka në bibliotekë, sepse shpesh nëse në një proces jemi shumë pakujdesshëm, njësia që në fakt më ngën të e ke të evidentuar se është. Pra ndaj shpesh herë edhe kur kemi përdorues të që ju e keni në katalog, por nuk është atje, pa ndaj duhet me hyjë edhe njëherë me e po gjithë historien e asaj njësie, zhvendosin e saj prej vendit ku shku për gjithë. Më ka një histori për cilën, si më thonë, na duhen edhe disa vite që të qartësojmë, saktësojmë mirë, sepse poflasim, si që tha, si së the, poflasim për 2 milion koleksione, 2 milion e më shumë, për cilat do duhej ditë se cila njësi në cilin vend është që përdoruzve mjë shërby shpejt dhe me efikasitet. Do të flasin e për digitalizimin, po shumës në rrët tani ufte që të shikoni një kronik përgatitur nga kolegu Faton Cervadiku, dhe risa na të shkojmë tek pjesa dytë e emisionit, kërë të flasin e për përkujtimin e personave të mbrushën kontarë shumë. Është shënua 76 vjetori i themelimit të Bibliotekës Kombëtare të Kosovës. Drejtues të këti institucioni dhe Ministria e Kulturës Vlora Dumoshi, por edhe të pranishëm të tjirë në këtë nxarje, e vlerësuan lartë rolin e kësaj biblioteke. Dhe të kërkoj rrugë të përkrahjes dhe dhe të mbështes bibliotekën në zgjirimin e projektit të digitalizimit duke afruar qasin të lirë në koleksionin me vlerë, si për qytetarët e vendit, ashtu të edhe prata jashtësor. Të nderuar zonja e zotri, po e shini që biblioteka pomban portretin e profesor Anton Qetës. Kurse, drejtori i saj, Fazli Gajraku, foli për të arriturat dhe punën gjatë vitit 2020. Në kohë dhe bibliotekës digitale, tashme kemi mira objekte digitale, e është duku vazhdua digitalizimin njësi e fizike, të koleksionet bibliotekës, si pas prioritetet për digitalizimin e koleksioneve, duke pasurua kështu arkimin digital. Po ashtu, në këtë përvjetor, unë nënshkrua edhe plani strategjik afatgjat i Bibliotekës Kombëtare të Kosovës, e cila është nënshkruar nga kryetari i këshillit të bibliotekës Osman Gashi. Historia e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës ka shumë drejtësie, probleme dhe sfida, deligrime, mbyllje, shkatërime dhe djegje librash. Për gjithë këto vite, ato e ka përcjellë fati i Kosovës. Ajo ka mbijetuar në mënyrë të tillë siç ka mbijetuar vetë Kosova. Po në këtë objekt u hap edhe ekspozita me fotografi të veprimtarit të çështjes kombëtare dhe albanologut Anton Qeta, në 100 vjetorin e lindjes së tij.
Ministria Dumoshi e vlerësoi lart figurën e tij duke e shpallur muajin nëntor si muaj të Anton Qetës. Pra, sikur si mëru, mërëm tek pjesa ku bëhet ekspozita kushtuar patriotit, folkloristit, shqiptarit në Anton Qetës, me dokumente, libra dhe materialet e ndryshme. Këtu e kemi edhe katalogun që është botu me 100 vjetorin e lindjes, por 30 vjetorin e pajtimit gjaqeve. Biblioteka Kombëtare është një institucion thelbësor sa i përket përkujtimit të personave me që e ka një vend në veçantë në historinë dhe në kulturën tonë. Si është këtë element dalues të Bibliotekës Kombëtare? Po, tani, si thash, Biblioteka Kombëtare e Kosovës është bibliotekë për të saktësu, për të folë në termë atë saktë, është mësë shumë të autorëve të Kosovës. Dhe autorët të Kosovës në kuptimin e gjithë përfshirjes. Një autor dhe duhet të ketë në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës gjithë korpusin e botimeve të veta. Pra ndaj është dhe rast më i mirë se çdo institucioni për të promovu autort në bibliotekë për shkak se koleksioni i tij o është i tëri, o mendohet jetë i tëri në një bibliotekë. Ne, si që sheni, kemi nxjerrë gjithë korpusin e veprave të Anton Qetës dhe veprave për Anton Qetën dhe korpusin e artikujve në për gazeta dhe në falë në revista shkencore të Kosovës dhe në gazetën, në gazetat e përditshme, atëherë Rilindja dhe Bujku, që të shihet në tërsi profili i ploti figurës modët Anton Qetës. Kur jemi tek digitalizimi, po. Është një rëndësie shumë të madhe mi digitalizu këto vepra, po dhe pëndorën e ti e krejt, po jo vetëm këto, po çdo gjë që ka Biblioteka Kombëtare, si është si proces? Sa mund zgjat, sa është i vështirë, sa është sfidues, do të thotë që kalohet nga elementi, do të thotë, i dorës, i letrës, tek ka elementi elektronik, apo digital. Tani, të format. Po, t'ju them drejtin një gjë, do më thonë, biblioteka është përkrohur pak. Do më thonë, është përkrohur, për është përkrohur pak në procesin e digitalizimit. Në fakt, digitalizimi është e një biblioteke është mobilitet e gjithë sistemit qeverisë. Po flasim për një proces i kushtueshëm, jashtëzakonisht i kushtueshëm, por të jetë i vlefshëm. Dhe nëse dëshirojmë të bëjmë këtë proces të plotë, na duhet përkrahje mbështetje e madhe nga sistemi, nga qeveria. A kemi përfshirë në planin e absolutisht po. Po, ne kemi filluar, domethënë ne kemi filluar, por kur e sheh mallësinë e koleksioneve, kur e sheh procesin e vogël të digitalizimit, të digjitimit njësive, e sheh që nëse ne vazhdojmë me këta hopa, janë hopa që na zgjasin shumë. Por për praktikave që kemi, për njohërive që kemi në procesin që po kalim Biblioteka Nacionale, do më thonë, gjitha bibliotekat kombëtare ka një mbështetje të jashtëzakonshme në procesin e digitalizimit. Do ka mbështetje gjithë infrastrukturës të nevojshme, prej aparateve digitale, platformave digitale, procesit të pastrimit librit, librave dëmtuar, restaurimit tyre, digjitimit tyre. Do të thonë është një proces shumë kompleks, shumë i kushtueshëm dhe në cilin thash jo vetëm me para, po edhe me infrastrukturën tjetër të njerëzve përcjellse do duhej ndihmë. Po ne po e bëjmë atë që në fakt po mund ta bëjmë. Besoj që shpejti do të kuptohet qartë se sa i rëndësishëm është ky proces, që garanton kulturën, historinë e Kosovës të ruajtur në
në formatin digital. Kjo pjesa e drejtës autorit, pastaj është një histori tjetër, një temë vetë që kjo është mjaft e rëndësishme, shumë e rëndësishme për ta rujtë edhe për shembull trashëgimin shpirtënore, kulturore, historisë së re të Kosovës, siç janë këto fotografit të realizume vitin 90 në fshatin Burnik, në Burnik, dhe më thonë, në Radavc. Për t'i pa gjeneratet të reja, se gjeneratet të reja nuk po i fatkesisht nuk po i marrin libra shumë dorë, po tableta, telefona, laptopat, kompjutera. Tani, këtë kjo është një format që po na çon neve drejt. Tani po sa i shef fotografit, do të thonë ne jemi, si më thonë, në punë ditore të përditshme, qas pas qasti në këto idet, çfarë po ndodh, çfarë po ruhet, çfarë nuk po ruhet. Janë miliona fotografi të fotografëve të Kosovës që kanë bënë histori. Ruhen për arkiva tyre, ruhen pasigurt. Të dikush nuk janë në kushte të jo, optimale. Do të thonë nuk kemi në një lloj negocimi. Çysh i keni për të filluar me bon negocim me ta për të blerë të drejtën e autorsisë, për të ruajt në bibliotekë, ajo që në fakt mund të ruhet, që të bëhet një koleksion i fotografive që në fakt i jep një kronologji të gjithë historisë Kosovës, historisë dhëmshme të Kosovës, historisë lumë të Kosovës. Sa formate ruhen materialet të në libra, në fotografi, në fonë elektronike? Po, si e këtë ndarë? Po, biblioteka mbaron formate të shumta. Do të thonë, po flasim prej konceptit, po jo, po flasim prej librit si koncepti i parë apo dorëshkrimit si koncepti i parë, më pas prej periudhës Gutenbergut po flasim për librin, më pas janë gjithë materialet e shtypura dhe të shkruara që ruhen në një bibliotekë nacionale. Që i bie CD, DVD, çdo që po, kalon në për bibliotekën kombëtare. Gjitha këto do duhet rujt për të po, më pas, varësisht për formatit, hulumtimet që i bojnë studentë, studiust, njerës të kulturës, njerës të dijes. Gjena të në ato minutat e fundit, e po kam qenë një pyetje për fundit të bo. Që ka kështë e thanë qeveritarëve, ata që organizojnë bugjetin, e dim që janë ko pandemije, ko probleme shumë të ekonomike, po çka e kështë e thanë për bibliotekën kombëtare, ku duhet ndihmu që të ruhet vazhdimësia e tani, identitetit, por edhe mbamendjes kolektive tonë, saj përket aso që ka kemi kalu dhe ka po shkojnë? Si me thonë, ne jemi 20 vjetë pas luftës, ne vazhdojmë të lutemi, të lusim për në ndihmu. Për shkak se dim nevojat që i ko realiteti Kosovës, fushat ndryshme të ekonomijës, fushat ndryshme sociale, e tjera tjera, po në prioritetet që ka qeveria, mendoj që është një prej prioriteteve të para për krahja e bibliotekës e para, për të siguru, garantu që koleksionet e saj janë sigurta, nuk dëmtohen, dhe tjetra për të fillu procesin e digitalizimit, sepse thash që është proces tepër i kushtueshëm që për cilin do duhet diskutuar jashtë bibliotekës. Formati i madh i qeverisë dhe i dijes në Kosovë për të bërë bashkë edhe për të filluar një proces të tillë kaq kompleks. Të zoti Garaku, drejtori Garaku, të falenderoj edhe një për mikpritjen që na bën këtu në bibliotekën kombëtare të Kosovës. Urojm sukses për ne. Faleminderit shumë edhe për ju. Sigur, të nderuar, sot emisioni aftë do të përfundojmë më ndryshe se zakonisht, do të përfundojmë me një material të përgatitur nga kolegë tanë të vjetër gazetarë, të cilë i ka kërku një epoke tjetër të raportimit dhe cilë i fletë fikrisht për bibliotekën kombëtare. Shikim të këndshëm. Në 1975, shoku Ilias Kurteshi, kryetari i Kuvendit të Krajinës Socialiste Autonome të Kosovës, e vë gur themelin. Prishtinës me universitet, qytetit hero, ja tani po i shtohet edhe një bukurose me mashtorja Vatra Dijes. E poeti vazhdoi: në gjitën në tokës, në përflak, në të kuq, në shekull, e vendos në rënjë, e rënjos këtë muze, këtë tempull.
pranver e socializmit veqqeverisës, pranver e bibliotekarisë kosovare. Kryesi... Shtator 1981, pas një punet madhe u kry palati i dijes. Komisioni për pranimin teknik kishte punuar një kohë të gjatë. Në bas të planit operativ para për dit, edhe pas dite, në dit pushimi nuk ka pushim. Dhe bartja vendosjes profesionale fondit librar për mëse 500.000 njësish bibliotekare u bë për vetëm 30 ditë. Rekordi lartë në bibliotekari në përgjësi. Po kjo kolektivi vyshëm është i aftë për të gjitha ndërmarjet, nuk ka kur farë pëngesash për këta punëtor të shpirtit e të dritës. E ja depote librit e vendosura në dy katët në toksor, zgjidhje kjo, e cilë u bë për shkaqe sigurie nga njëra anë, ndërsa nga ana tjetër për shkak të klimatizimit më të thjeshtë dhe më ekonomik të këtyre hapësirave. Për rregullimin e ngrohjes ftofjes, është montuar automatika më përsosur e firmës Honeywell. Në objekt është instaluar edhe trafostacioni me një kapacitet prej 2x630 kW që shërben për ndryqimin e 13.000 dhampave të neonit, pastaj 162 elektromotor me një kapacitet prej 0.75 kW deri në 75 kW, 4 asensor, dy prej cilve janë për bartjen e materialit bibliotekar. Në objekt është instalimi elektrikës me një fuqi prej 1.733.385 kW. Biblioteka ka telexin, aparaturën për përkthimin simultan në 5 gjuhë, aparate stabile për fikjen automatike zjarrit dhe centralin e lajmërusve të zjarrit. Tretmani i formësuar dhe funksionali lokaleve kryesore të mbrenshme është kurzuar nga nevojat psikike dhe fizike të njerëzit lexuesit. Përvoja historike e cilësisë të ndryqimit zenital të sallave të leximit është shfrytzuar në tërësi, në atë mënyrë që burimi të dritës i është nën forma endemike kupolës së kuptuar në mënyrë eksakte në teoremën geodezike. Pra, u arrit ndryqimi i një trajshëm i tërë hapësirës. Skedarët janë në funksion të hapsirës themelore komunikative. Sekëndemi janë tafërta të gjitha salat e leximit, lokali për pushim, për nga rëndësia, tërësia funksionale dhe numri i shfrytëzuesve, salat e leximit janë të përndara në kate. Në katin e parë, dy salat e mëdha me 400 lexues. Në katin e dytë janë të vendosura salat speciale, rariteti, kartografia, grafika, periodiku, muzikaljet, film magnetoskopi. Në katin e tretët katërt, në pjesët më të qeta, janë sallat e leximit për punëtor shkencor. Jetë e nëndë kupola qumsht, si në folklor planetar, rezitën, rezojnë trurin, diavlon, visar e thesar. Unë ngrit, e rritet ky monument i librit ton, ky drisor e dridhënës i pashuar. Kohori fasadës si membranë kurzoj vendosin e korektorit të insolimit dhe të vizurave, kurse vetë korektori është realizuar si derivat grafik i kupoles me komponente asociative regionale.
Objekti ka 16.500 metra katror dhe zhvepër e rëndësishme e krijimtarisë arkitektonike të tipit të regionalizimit të ri. Kualitetet autoktone arkitektonike janë element qendror i mendimit të arkitekturës postmoderne.